Në kështjellën e vjetër të Klaridit, ku kullat mbyteshin në drethkë dhe kopshtet kundërmonin erë trëndafili, u rritën dy fëmijë të lidhur me lidhje më të buta se gjaku. Zhorzh dë Blanshkland ishte një djalë i guximshëm dhe fisnik. Në sytë e tij me ngjyrën e qiellit të pranverës jetonte një ëndërr për bëma dhe udhëtime të largëta. Ndërsa princeshën dë Klarid të gjithë e quanin me dashuri Bleta. Për kaçurrelat e arta dhe natyrën e saj të palodhur, të gjallë, që e tërhiqte nga lulja në lule. Ata u rritën së bashku, si vëlla e motër, nën vështrimin e dashur të nënave të tyre, konteshës dhe dukeshës, të cilat mbronin paqen e tyre të qetë. Kopshti i vjetër ishte mbretëria e tyre, e qeshura e fëmijëve muzika e tij. Ata ishin dy gjysmat e një zemre, ende të pavetëdijshëm se fati po u përgatiste një provë ndarjeje për të testuar forcën e kësaj lidhjeje. Por edhe në parajsë, shpirti etet për të panjohurën. Dashuria e nënave ishte e ngrohtë, kopshtet të bukura. Megjithatë, zemrat e fëmijëve dëshironin diçka më shumë. Zhorzhi dhe Bleta shfletonin me orë të tëra libra të vjetër rreth kalorësve shtegtarë dhe zanave magjike. Imagjinata e tyre vizatonte vende të largëta, ku çdo hap ishte një bëmë, çdo shteg një mister. Por më shumë nga të gjitha, i tërhiqte liqeni i undinave. Dadoshat tregonin duke pëshpritur për të. Një vend plot mrekulli dhe rreziqe, ku ujërat e argjendta ruajnë sekrete të lashta. Dhe i ndalonin rreptësisht t'i afroheshin atij. Megjithatë, fruti i ndaluar është i ëmbël. Sa më të ashpra tingëllonin paralajmërimet, aq më fort ndizej dëshira. Muret e kështjellës, të thirrura për t'i mbrojtur ata, filluan të dukeshin si burg, dhe shkëlqimi i largët i liqenit i tërhiqte si një premtim mrekullie. Fëmijët ende nuk e dinin se së shpejti ky premtim do t'i thërriste pas vetes. Një herë, në një mëngjes të hershëm vere, kur kështjella ende dremiste në heshtjen para agimit, të dy fëmijët morën guximin. Zhorzhi kapi Bletën për dore dhe ata rrëshqitën fshehurazi jashtë portave. Bari i mbushur me vesë u ftohte këmbët e zbathura, por çfarë rëndësie kishte kjo? E gjithë bota u përkiste atyre. Ata vrapuan nëpër livadh, duke qeshur dhe duke mbledhur lule të egra. Bleta nxitonte përpara, kaçurrelat e saj të arta valëviteshin në erë. Zhorzhi po e ndiqte dhe zërat e tyre kumbonin në ajrin e mëngjesit. Pylli i priti me këngën e zogëve dhe aromën e halave të pishës. Çdo shteg i thërriste pas vetes, çdo kthesë premtonte një mrekulli. Paralajmërimet e dadove dukeshin si një ëndërr e largët. Ata vrapuan drejt diellit, të pavetëdijshëm se kjo ishte dita e fundit e fëmijërisë së tyre të qetë. Liqeni i undinave i priste përpara, duke ruajtur sekretet e tij. Pylli u hap dhe fëmijët ngrinë nga një frikë plot nderim. Përpara tyre shtrihej liqeni i undinave. Ishte i bukur dhe i frikshëm. Uji, i errët dhe transparent, si xham i zi, kishte ngrirë në palëvizshmëri të plotë. Asnjë valëzim, asnjë tingull, asnjë frymëmarrje e re. Edhe zogjtë kishin heshtur, sikur kishin frikë të shqetësonin heshtjen e lashtë të këtij vendi. Zhorzhi, i magjepsur, hodhi një hap drejt buzës së tij. Në thellësi ai pa fytyra të bukura, të zbehta, të qeshura, që e tërhiqnin drejt vetes. Ato e thërrisnin pa fjalë. Ai u përkul më poshtë, akoma më poshtë, për t'i parë më mirë ato. Guri i lagur i rrëshqiti nën këmbë. Një britmë e shkurtër, dhe uji u mbyll mbi të pa asnjë spërkatje. Bleta bërtiti. Ajo e thirri atë përsëri dhe përsëri, por liqeni heshti. Sipërfaqja u bë përsëri e lmuar, si një pasqyrë që fshihte një sekret, që nuk u jepet vdekatarëve ta dinë. Vajza mbeti e vetme dhe bota e saj u shemb. Bleta endej sa andej këtej nëpër breg, duke e thirrur Zhorzhin përsëri dhe përsëri. Por liqeni mbante heshtje, indiferent dhe i ftohtë, sikur të mos kishte ndodhur asgjë. Papritur toka nën këmbët e saj u drodh. Një e çarë e thellë ndau bregun dhe nga thellësia e errët u derdhën njerëz të vegjël të ngjeshur. Mjekra të gjata, përparëse lëkure, kazma në duar të forta, xhuzhë. Ata e rrethuan vajzën e frikësuar me një unazë të ngushtë. Fytyrat e tyre ishin të ashpra, por jo të liga. Ajo do të vijë me ne, bërtiti më i vjetri prej tyre. Mbretit Lok do t'i pëlqejë një e ftuar e tillë. Para se Bleta të mund të lëshonte një britmë, dhjetra duar të forta e kapën dhe e mbartën poshtë, në të çarën. Toka, që duhej të ishte një mbështetje e fortë, e tradhtoi atë njëlloj si uji. Bota e diellit u mbyll përgjithmonë, duke u zëvendësuar nga mbretëria e gurit të përjetshëm dhe errësirës. Xhuxhët e mbartën Bletën gjithnjë më thellë, nëpër tunele të pafundme, të gdhendura në trashësinë e shkëmbinjve. Më në fund, kalimi u zgjerua dhe vajza psherëtiu nga habia. Para saj u shpalos mbretëria e nëndheshme, shpella gjigande ngriheshin lart dhe qemerët e tyre humbisnin në errësirë. Por këtu nuk ishte terr. Muret digjeshin me një mori gurësh të çmuar. Rubinët digjeshin me zjarr të kuq, smeraldët vezullonin me dritë të gjelbër, diamantet shpërndanin shkëndija si yje të rënë nën tokë. Nëpër ulluqe, guri rridhnin lumenj ari dhe argjendi të shkrirë, duke ndriçuar gjithçka përreth me një shkëlqim të ngrohtë. Ajri dridhej nga zhurma e vazhdueshme. Mijëra çekiçë dhe kazma godisnin në një ritëm të vetëm. Kudo punonin zhuzhët, duke nxjerrë thesaret e nëntokës. Këtu nuk ishte diell, por gurët digjeshin me zjarrin e tyre. Ajri ishte mbushur jo me aromën e luleve, por me erën e rëndë të metalit dhe punës së përjetshme. Bleta kuptoi. Ajo kishte rënë në një botë ku nuk ka kurrë agim. Xhuxhët e çuan Bletën në sallën e fronit, të gdhendur në një diamant të vetëm. Muret luanin me një dritë të ftohtë ylberi dhe çdo hap kumbonte me një jehonë të zhurmshme. Në fronin e oniksit të zi ishte ulur mbreti Lok. Ai ishte i vogël në trup, madje edhe për një xhuzh, i kërrusur, me një kokë jashtëzakonisht të madhe dhe tipare të ashpra të fytyrës. Rrudha të thella i përshkonin lëkurën, si të çara në një shkëmb të lashtë. Ai dukej si një pjellë e shëmtuar e errësirës së përjetshme. Por kur mbreti ngriti sytë, Bleda u drodh. Në to nuk kishte ligësi, vetëm mençuri e pafund dhe trishtim i fshehur i shekujve. Këta sy kishin parë lindjen e maleve dhe vdekjen e mbretërive. Loku ngriu, duke shikuar vajzën flokëartë. Diçka u drodh në zemrën e tij të vjetër, që prej kohësh ishte kthyer në gur. Një shkëndijë shpërtheu atje ku dukej se kishte mbetur vetëm hi i ftohtë. Ai ishte zot i të gjitha thesareve, por tani e ndjeu veten si një i varfër. që shihte për herë të parë dritën e vërtetë. Mbreti Lok zbriti nga froni dhe iu afrua vajzës. Zëri i tij tingëllonte butë, pothuajse ëmbël. Ti do të qëndrosh me ne, fëmijë. Por jo si e burgosur, si një prinqeshë dhe e ftuar. Ai e vendosi atë në dhoma luksoze, mobilie prej ari të pastër, batanije prej pushi më të butë, mure të spërkatura me gurë të çmuar. Loku i premtoi asaj çdo thesar të tokës, çdo fustan dhe stoli, vetëm që ajo të harronte botën e saj të mëparshme. Por Bleta qante, lotët i rridhnin nëpër faqe, duke rënë në dyshemenë e artë. Nuk më duhen pasuritë tuaja, pëshpliste ajo. Më ktheni në shtëpi, te nëna, te Zhorzhi. Loku tundi kokën me trishtim. Ai nuk mund ta lëshonte atë. Zemra nuk e lejonte. Ai e mbështolli me bizhuteri, duke u përpjekur të blinte një buzëqeshje, por nuk kuptonte një të vërtetë të thjeshtë. Për të një rreze dielli ishte më e shtrenjtë se të gjithë diamantet e kurorës së tij. Po, Zhorzhi, ai nuk vdiq. Ujërat e errëta e morën atë dhe e çuan në mbretërinë e undinave. Ai u zgjua në një botë të thurur nga uji dhe drita. Pallate prej kristali transparent dhe koralesh rozë ngriheshin përreth. Kulat e tyre humbisnin në mjegullën e gjelbërt. Një dritë e zbehtë, drithëruese mezi, depërtonte përmes trashësisë së ujit. Këtu nuk njihnin as diell, as ngrohtësi. Peshq të çuditshëm, me luspa të argjendta, rrëshqisnin pranë pa e vënë re djalin. Algat lëkundeshin ngadalë, si flokë të gjallë grash të mbutura. Gjithçka këtu lëvizte lehtësisht, si në ëndërr. Ishte një botë me bukuri verbuese, por të ftohtë. Një botë ku koha rridhte ndryshe, ku nuk ishte as tinguj, as jehonë. Vetëm vala e heshtur e përjetshme e ujit. Në këtë vale mund të harroje edhe emrin tënd. Zhorzhin e quante froni, i gërshetuar nga korale të gjalla. Mbi të ishte ulur mbretëresha e undinave. Ajo ishte verbuese. Lëkura e bardhë si shkuma e detit. Flokët i rridhnin në valë të gjelbra, ashtu si algat, dhe sytë i shkëlqenin me kaltërsinë e një thellësie të pafundme. Por në këtë bukuri nuk ishte ngrohtësi, asnjë shkëndijë, asnjë dritë. Mbretëresha uli kokën duke e shqyrtuar djalin, sikur të ishte një lodër e çuditshme që kishte rënë rastësisht në kopshtin e saj. Buzëqeshja e saj ishte e përsosur dhe e akullt. Ti do të qëndrosh këtu përgjithmonë? tha ajo me një zë të ngjashëm me gurgullimën e një përroi. Do të jesh i preferuari im, i burgosuri im i përjetshëm. Undinat nuk njohin mëshirë. Ato dinë vetëm dëshirën për të zotëruar. Të ftohtë, ashtu si mbretëria e tyre. Ajo ishte e bukur si një ajsberg, dhe zemra e saj ishte po aq transparente dhe po aq e akullt. Undinat e rrethuan Zhorzhin. Ato nuk e lidhën me zinxhir, nuk e mbyllën në burg. Arma e tyre ishte shumë më e frikshme. Ato filluan të këndonin. Zërat u bashkuan në një melodi të ngadaltë, gjumëvënëse, të ngjashme me zhurmën e një dallge të largët. Kënga mbështillte, depërtonte në shpirt, treste vullnetin. Harroje tokën, pëshpërisnin valët. Harroje diellin. Harroje dhimbjen dhe gëzimin. Këtu nuk ka asgjë, përveç paqes së përjetshme. Zhorzhi ndjeu se si i rëndoheshin qepallat. Kujtimet e shtëpisë filluan të turbulloheshin, si një reflektim në ujë të shqetësuar. Fytyra e nënës po shkrinte. Emri i Bletës i shpëtonte, si një peshk i vogël nëpër gishta. Ai donte të mbyllte sytë dhe të shkrihej në një rehati të ëmbël e të pamenduar. Të mos ishte më vetvetja. Të bëhej pjesë e ujit, pjesë e heshtjes. Pjesë e një ëndrre të përjetshme, pa fjalë. Zërat e undinave thurnin një rrjetë harrimi, në të cilën mendimet ngatërroheshin dhe mbyteshin, si notarë të lodhur. Dhe Zhorzhi pothuajse iu dorëzua kësaj thirrjeje. Pothuajse. Por në thellësinë më të madhe të zemrës së Zhorzhit, atje ku asnjë magji nuk mund të depërtonte, ngrohte një shkëndijë. Ai po rezistonte. Me forcat e fundit, duke shtrënguar grushtet, nuk e lejonte veten të binte në gjumë. Ai kapej pas së vetmes gjë që mbante mend akoma. Kaçurrelat e arta, e qeshura kumbuese, pëllëmba e ngrohtë në dorën e tij. Bleta. Emri i saj u bë lutja e tij, spiranca e tij në detin e stuhishëm të harrimit. Bleta. Bleta. Pëshpëriste ai dhe çdo përsëritje dëbonte mjegullën. Ai kuptoi një të vërtetë të frikshme, nëse e harron atë, do të pushojë së qeni njeri. Do të bëhet një hije, një guaskë e zbrazët, një lodër në duart e mbretëreshës së ftohtë. Dhe atëherë Zhorzhi bëri një zgjedhje. Ai detyroi veten të hapë sytë. Ai zgjodhi kujtesën dhe dhimbjen në vend të mosqenies së ëmbël. Ai mbahej pas kujtimit të saj, ashtu si i mbyturi mbahet pas një cope direku, sepse e dinte. Vetëm kjo dhimbje e bënte të gjallë. Kaluan shtatë vjet. Shtatë vjet të gjata ndarjeje. Shtatë vjet jetë nën tokë, ku nuk ka agime. Bleta ishte rritur. Nga një vajzë e vogël, ajo ishte kthyer në një vajzë të re me bukuri verbuese. Flokët e artë i rridhnin deri në bel dhe fytyra i shkëlqente me një dritë të butë, sikur mbante në vete një grimcë dielli. Gjuzhët e adhuronin atë. Ata e quanin atë Prinçesha e Dritës dhe ishin të gatshëm të plotësonin çdo tek të saj. Ajo jetonte mes pasurive të pallogaritshme e rrethuar nga kujdesi dhe ëndërrimi. Por në sytë e saj jetonte gjithmonë një hije trishtimi. Ajo nuk kishte harruar asgjë, as emrin e saj, as shtëpinë e largët, as Zhorzhin. Shpirti i saj ende synonte drejt qiellit. Ajo lulëzonte në nëntokë si një lule e mrekullueshme që nuk ka nevojë për diell, por që gjithsesi shtrihet drejt tij përmes trashësisë së tokës. Mbreti Lok kalonte me Bletën gjithë kohën e tij. Ai nuk kërkonte dashuri, ai përpiqej ta meritonte atë. Ai u bë mësuesi i saj dhe i zbulonte sekretet e tokës, të panjohura për njerëzit. I tregonte se si në thellësi të shkëmbinjve piqen ngadalë diamantet, se si lumenjtë nëntokësorë ushqejnë rrënjët e maleve më të mëdhenj. E mësoi të kuptonte gjuhën e metalit dhe të dëgjonte frymëmarrjen e gurit. Bleta shikonte se si gjuzhët farkëtonin çelikun duke njohur shpirtin e tij dhe mësoi të respektonte punën e këtij populli të vogël të mençur. Ajo shihte bukurinë në punën e tyre, në goditjet e sakta të çekiçit, në durimin e shekujve. Por çdo njohuri e re vetëm i kujtonte asaj se sa e madhe ishte bota lart, sa larg ishte qielli, sa larg ishte Zhorzhi. Loku i zbulonte sekretet e gurit, me shpresën se një ditë ajo do të dallonte pas shkëmbit të ashpër bukurinë e shpirtit të tij. Por zemra e saj mbetej e mbyllur për të. Me kalimin e viteve, dashuria e mbretit Lok vetëm sa forcohej. Ajo u bë drita e tij, vuajtja e tij, kuptimi i tij i vetëm. Ai e rrethonte Bletën me një kujdes prekës, me duart e tij farkëtonte për të stoli më të holla se rrjeta e merimangës. Kompozonte këngë që xhuxhët nuk i kishin dëgjuar kurrë më parë. Mbillte për të kopshte nëntokësore ku gurët e çmuar rriteshin si lule të gjalla. Ai ishte i mirë dhe bujar në gjithçka, përveç njërës. Nuk mund ta lëshonte atë. Loku e shihte trishtimin e saj dhe vuante bashkë me të. Ai e kuptonte të vërtetën e hidhur. Ajo e do atë si një mik, ndoshta si një baba, por jo si një burrë. Kurrë. Dhe kjo njohuri i theu ngadalë zemrën e tij të lashtë. Ai ishte zot i të gjitha thesareve të tokës, por do t'i jepte të gjitha vetëm për një vështrim, në të cilin do të ndriçonte dashuria, e jo mirënjohja. Më në fund, Loku vendosi. Ai e çoi Bletën në sallën më të bukur të mbretërisë së tij, atje ku muret shkëlqenin me ar të pastër dhe qemeri ishte i spërkatur me yje prej diamantesh. Atje, duke u ulur në një gju, ai tha fjalët që i kishte mbajtur në zemër për shtatë vjet të gjata. Bëhu gruaja ime, foli ai me një zë që dridhej nga emocioni. Bëhu mbretëreshë e gjithë botës së nëndheshme. Unë të dhuroj thesarit më të madh të xhuxhëve, pavdekësinë dhe rininë e përjetshme. Ti nuk do të dish kurrë se çfarë është pleqëria, sëmundja dhe vdekja. Ne do të sundojmë së bashku derisa të qëndrojnë malet. Bleta ngriu. Ky ishte një tundim i jashtëzakonshëm. Ai i ofronte asaj të bëhej një perëndeshë, zotëruese e pasurive të pallogaritshme, sundimtare e përjetësisë. Loku e shikonte me lutje dhe frikë. Ai vuri në këmbë jo thjesht një kurorë, ai vendosi vetë përjetësinë, duke shpresuar se frika nga koha do ta bënte të harronte dashurinë për një djalë të vdekshëm, fytyra e të cilit duhej të ishte fshirë nga kujtesa kohë më parë. Ndërkohë, në mbretërinë nujore, koha dukej se kishte ndalur. Në botën e undinave nuk njohin plakjen. Zhorzhi mbeti po aq i ri sa ra në liqen shtatë vjet më parë. Por rinia pa jetë është thjesht një guaskë e zbrazët. Ai ishte një kukull e gjallë në pallatin e kristaltë. Vajza të bukura e rrethonin, por e qeshura e tyre kumbonte ftohtë si tringëllima e copave të akullit. Përkëdheljet e tyre nuk ngrohnin, këngët e tyre nuk e preqnin shpirtin. Zhorzhi ndihej pafundësisht i vetmuar mes kësaj madhështie. Shpirti i tij po ngrinte i mbuluar nga një shtresë e hollë bryme. Por diku, në thellësinë më të madhe, ku nuk depërtonte i ftohti, ende ngrohte një dritë e vogël. Kujtimi i kaçurrelave të arta dhe të qeshurës kumbuese. Ai jetonte në një botë, ku nuk ishte as dje, as nesër. Vetëm një të sotme të ftohtë të pafundme. Undinat përpiqeshin të argëtonin të burgosurin e tyre. Ato organizonin valle nënujore, ku trupat e tyre gërshetoheshin në modele të çuditshme. Garat mbi kuaj deti, shfaqje me kandila deti që ndriçojnë, mrekullitë e thellësive të pafundme, gjithçka ishte në shërbim të tij. Por gëzimi i tyre nuk ngrohte. Undinat nuk njihnin dhembshuri, nuk dinin ç'janë lotët. Nuk kuptonin gëzimin e vërtetë. Zhorzhi i shikonte fytyrat e tyre të përsosura dhe shihte vetëm maska të bukura. Atij i mungonte e thjeshta dhe tokësorja. Dielli i ngrohtë në lëkurë, bari i gjelbër nën këmbët e zbathura, era e shiut të verës. E qeshura e gjallë, e papërsosur, por e sinqertë e Bletës. Bukuria e tyre ishte e përsosur, por e vdekur, si bukuria e një perle. Dhe ai do të jepte të gjitha thesaret e detit për një vështrim të vetëm njerëzor, të papërsosur, por të gjallë. Zhorzhi nuk dorëzohej. Përsëri dhe përsëri ai përpiqej të shpëtonte për në liri. Ai kërkonte një rrugëdalje nga kubeja prej kristali që mbulonte pallatin. Godiste me grushte muret e padukshme derisa i mpikseshin duart në dhimbja. Kërkonte të çara, plasa, qoftë edhe defektin më të vogël në pengesën magjike. Por magjia e ujit ishte e pathyeshme. Mbretëresha e ondinave e vëzhgonte atë me një buzëqeshje të ftohtë. Kjo e argëtonte atë. Pse përpiqesh të shkosh atje? e pyeti ajo një ditë duke anuar kokën e saj të bukur. Atje askush nuk të pret. Bleta jote të ka harruar me kohë. Koha mbi tokë ecën shpejt. Ajo tashmë është një plakë, ose ndoshta ka vdekur fare. Fjalët e saj ishin helm që helmonte shpresën. Ajo përpiqej të vriste besimin e tij, duke i thënë se bota që ai mbante mend ishte kthyer në pluhur me kohë. Por Zhorzhi nuk i besonte asaj. Nuk donte të besonte. Zemra i thoshte, Bleta është gjallë. Bleta mban mend. Por Zhorzhi nuk u besoi fjalëve helmuese të mbretëreshës. Edhe nëse ajo më ka harruar, pëshpriti ai në heshtjen e burgut të tij të kristaltë, unë nuk do ta harroj kurrë atë. Ai gjeti një copëz korali rozë dhe çdo ditë gdhënte mbi të emrin e Bletës, shkronjë pas shkronje, përsëri dhe përsëri, për të mos humbur arsyen në të kohë të ndalur. Ai e përsëriste emrin e saj si një lutje, si një magji kundër magjisë së harrimit. Dashuria e tij u bë mburoja e tij, e vetmja lidhje me botën që kishte humbur, e vetmja provë se ai ishte ende njeri. Ai gdhënte emrin e saj në gur në mënyrë që ai të ngulitej në shpirtin e tij. Dhe ky kujtim ishte zjarri i vetëm që uji nuk mund ta shuante. Ai i mbeti besnik asaj edhe në fund të detit. Bleta qëndronte para mbretit, i cili priste përgjigjen e saj. Në sytë e tij digjej shpresa. Dhe frika. Ajo e shikoi atë me mirënjohje dhe trishtim të butë. Madhëria juaj, tha ajo qetësisht, ju më shpëtuat nga vetmia. Ju keni qenë për mua si baba dhe mik. Unë ju dua juve dhe popullin tuaj të mençur. Loku mbajti frymën. Por unë jam njeri, vazhdoi ajo, dhe zemra ime i përket dikujt tjetër, atij djali që e humba pranë liqenit. Nuk mund ta pranoj dhuratën e pavdekësisë nëse në të nuk do të ketë dashuri. Përjetësia pa njeriun e dashur nuk është një shpërblim. Është një mundim i përjetshëm. Zëri i saj ishte i butë por i vendosur. Ajo hodhi poshtë përjetësinë për hir të një casti lumturie njerëzore. Dhe në këtë refuzim kishte më shumë mençuri se në të gjitha librat e lashtë të xhuxhëve. Ajo zgjodhi jetën e vdekshme, plot dhimbje, por edhe plot dashuri. Refuzimi e goditi Lokun, ashtu si goditja e një çekiçi. Fytyra iu errësua. Në zemrën e lashtë shpërtheu një zjarr, jo dashurie, por xhelozie. Xhelozie ndaj Xhozhit të largët, të cilin nuk e kishte parë kurrë, por që zotëronte atë që Loku nuk mund ta blinte me të gjitha thesaret e botës. Unë të dhashë gjithçka, bërtiti ai dhe qemerët e sallës u drodhën. Shtatë vjet kujdes, dashuri, përkushtim. Po ai çfarë të dha? Ai ndoshta ka kohë që ka vdekur, ose të ka harruar. Mbreti endej sa andej këtej nëpër sallën e fronit dhe xhuxhët fshiheshin nëpër koshe nga frika. Kurrë nuk e kishin parë zotin e tyre kështu. Në gjoksin e tij tërbohej një zjarr i aftë të shkrinte gurin. Zjarri i inatit ndaj asaj që e donte më shumë se jetën. Urrejtja ndaj atij që i kishte vjedhur asaj zemrën edhe pa qenë pranë. Egoizmi i të dashuruarit luftonte me fisnikërinë e mbretit. Dhe përfundimi i kësaj beteje ishte ende i paqartë. Me dëshirën për të thyer kokëfortësinë e saj, Loku e çoi Bletën te një kristal i lashtë që ruhej në vetë zemrën e palatit. Guri ishte i zi, si nata, por në thellësinë e tij vezullonin botë të largëta. Shiko, thirri mbreti, shiko atë që do. Shiko dhe hapi sytë. Kristali u gjallërua. Në thellësinë e tij u shfaq një palat i kristaltë nën trashësinë e ujit. Bleta pa Zorzhin, ai ishte ulur në një fron korali dhe rreth tij kërcenin undinat e bukura duke u gërshetuar në një valle magjepsëse. Loku priste që ajo të shihte tradhtinë, që zemra e saj të thyhej. Por Bleta pa diçka tjetër. Ajo pa fytyrën e tij të trishtuar, vështrimin e tij të zbehur. Pa sesi ai kthente kokën nga bukuroshet duke shikuar në zbrazëti. Se si buzët e tij pëshpërisnin pa zë emrin e dikujt. Emrin e saj. Loku donte t'i tregonte një tradhtar, por i tregoi një martir. Kristali, i thirrur për të shkatërruar dashurinë e saj, vetëm sa e kaliti atë, ashtu si kalitet çeliku në zjarr. Kur pa vuajtjet e Zorzhit, Bleta ra në gjunjë para Lokut. Lotët i rrodhën nga sytë, por jo nga xhelozia, jo nga inati. Nga keqardhja për të dashurin e saj, nga dhimbja për të. Ai është gjallë! bërtiti ajo përmes dënesave. Ai është gjallë dhe vuan ashtu si unë! Ai nuk më ka harruar. Ajo ngriti fytyrën e përlotur drejt mbretit dhe në sytë e saj digjej një shpresë e dëshpëruar. Ju jeni i fuqishëm, madhëria juaj, ju jeni një mbret i madh. Ju përgjërohem, shpëtojeni atë. Nëse vërtet më doni, vërtetojeni këtë. Shpëtoni atë që dua. Fjalët e saj e goditën Lokun në zemër. Ajo kërkonte të pamundurën, të shpëtonte rivalin. Atë që qëndronte mes tyre. Ajo i kërkonte rojës së burgut të saj çelësat e burgut të njeriut të dashur. Dhe kjo kërkesë ishte prova më mizore dhe më e bukur për zemrën e mbretit. Një provë që ai nuk e priste dhe për të cilën nuk ishte gati. Loku u tërhoq në dhomat më të thella të palatit, atje ku as gurët e çmuar nuk digjeshin, ku mbretëronte errësira zanafillore. Ai endej nga një cep në tjetrin, i torturuar nga mundimi i zgjedhjes. Nëse e shpëtoj, i pëshpëriste ai errësirës, do ta humbas përgjithmonë. Ajo do të shkojë me të në tokë, drejt diellit, ndërsa unë do të mbetem vetëm në errësirën e përjetshme. Vetëm si më parë. Vetëm si gjithmonë. Ai shtrëngoi grushtet deri në dhimbje. Por nëse e lë atje, ajo kurrë nuk do të jetë e lumtur. Dhe unë do të di se unë jam një i poshtër. Se dashuria ime është thjesht një burg. Në errësirën e nëntokës zhvillohej një betejë më e frikshme se çdo luftë, beteja mes dëshirës për të zotëruar dhe dëshirës për të dashuruar me të vërtetë. Dhe ngadalë, me mundim, Loku filloi të kuptonte. Dashuria e vërtetë është dëshira për lumturinë e njeriut të dashur. edhe nëse kjo lumturi nuk është me ty. Kur Loku u kthye, fytyra e tij ishte e qetë. Trishtimi ishte ulur në rrudha, por sytë i digjeshin nga një vendosmëri e heshtur. Bleta ngriu, nga frika të merrte frymë. Do ta bëj, tha mbreti. Do ta shpëtoj. Ajo thirri nga gëzimi, por ai ngriti dorën. Jo sepse po e kërkon ti, por sepse ti e do atë. Dhe unë, unë të dua ty. Ai heshti për një çast, duke mbledhur forcat. Unë nuk mund të të detyroj të më duash, por mund të të jap lirinë. Kjo do të jetë dhurata ime e dasmës për ty, prinqeshë. Ndonëse dasmë nuk do të ketë. Kurrë. Zëri i tij u drodh vetëm në fjalën e fundit. Bleta ra në këmbët e tij, lotët e mirënjohjes i rridhnin në faqe. Ajo mori dorën e tij të ashpër e të lodhur nga puna dhe e puthi. Loku zgjodhi humbjen në dashuri për të arritur fitoren në ëndërr. Dhe kjo zgjedhje e bëri atë, një gjugj të vogël e të shëmtuar, më të madhin nga mbretërit. Mbretin e zemrës së tij. Loku thirri ushtrinë e tij. Mijëra gjugj u mblodhën në një shpellë të madhe dhe zhurma e zërave të tyre trondiste qemerët. Mbreti ngriti dorën dhe ra heshtja. Ne po marshojmë drejt mbretërisë së undinave, njoftoi ai. Një murmurimë tmerri përshkoi salën. Gjugjët kishin frikë nga uji, ishte vdekja e tyre, mallkimi i tyre i lashtë. Por Loku vazhdoi, Ne po shkojmë të shpëtojmë lumturinë e prinqeshës sonë të dritës. Dhe atëherë frika u tërhoq. Mijëra kazma dhe çekiçë u ngritën drejt qemerëve. Një britmë besnikërie tronditi nëntokën. Xhuxhët u veshën me parzmore guri të padepërtueshme nga uji. Morën armë magjike të afta të ngrinin lagështinë në akull. Ata kishin frikë nga uji më shumë se nga vdekja. Por ata e donin mbretin dhe prinqeshën e tyre më shumë se jetën. Dhe prandaj po shkonin atje ku nuk kishte shkelur kurrë këmba e një xhuxhi. Ushtria e xhuxhëve arriti kufijtë nëntokësorë të liqenit. Mbi ta, përmes trashësisë së shkëmbit, shtypte ujë i zi, armiqësor, vdekjeprurës. Por xhuxhët nuk kishin ndërmend të zhyten. Ata filluan të gërmojnë. Mijëra kazma goditën gurin në një ritëm të vetëm. Zhurma mbushi nëntokën, shkëndijat fluturonin në errësirë. Xhuxhët po hapnin një tunel gjigant pikërisht nën fundin e liqenit, drejt vetë themelit të pallatit të kristaltë. Ata punonin me shpejtësi dhe në harmoni, si një mekanizëm i vetëm. Guri u bindeshin atyre, duke u hapur para mjeshtrisë së lashtë. Më në fund, kazmat goditën kristalin, muri i pallatit. Loku ngriti çekiçin e tij magjik dhe e lëshoi atë mbi pengesën. Kristali u kris dhe u shemb. Uji vërshoi në të çarën, por xhuxhët ishin gati, magjia e tyre e ngriu rrjedhën në çast, duke krijuar një barrierë akulli. Guri u ngrit kundër ujit. Kazmat hapën rrugën përmes së pamundurës, duke hapur një derë në zemrën e mbretërisë nënujore. Xhuxhët hynë me vrull në pallat dhe sallat e kristalta u mbushën me zhurmën e betejës. Undinat u tërbuan. Ato lëshuan mbi pushtuesit rrjedha uji, rrotulluan vorbulla, thirrën shtiza akulli. Por xhuxhët ngritën mburojat e tyre prej guri dhe dallgët thyheshin mbi to pa fuqi. Magjia e tokës e ngrinte ujin, duke e kthyer atë në akull të padëmshëm. Mbretëresha e undinave filloi të këndonte magjinë e saj vdekjeprurëse. Zëri i saj u përhap nëpër salla, duke kërcënuar të zhyste armiq në një gjumë të përjetshëm. Por xhuxhët goditën me çekiç mburojat. Zhurma e qindra çekiçëve mbyti këngën magjike, theu magjinë e saj në copa. Toka dhe guri dolën më të fortë se uji. Xhuxhët i zmbrapsën undinat duke shkatërruar muret e kristaltë. Kjo nuk ishte një betejë për asgjësim, ishte për çlirim. Atë ditë në thellësi të liqenit u takuan çekiçi dhe dallga, dhe fortësia e gurit mundi luhatshmërinë e ujit duke hapur rrugën drejt lirisë. Loku çau rrugën drejt sallës së fronit duke shkatërruar pengesat e fundit. Atje ai pa Zhorzhin. Djaloshi ishte i zbehtë dhe i bukur, si një statujë mermeri. Në sytë e tij digjej një zjarr që nuk ishte shuar për shtatë vjet robëri. Zemrën e Lokut e shpoi xhelozia. Ja ku ishte, ai që donte Bleta. I ri, i pashëm, njeri. Gjithçka që Loku nuk do të ishte kurrë. Por mbreti e shtypi këtë dhimbje. Zhorzhi, duke parë xhuxhin e armatosur, rrëmbeu një copë kristali dhe mori pozicionin e betejës. Ai ishte gati të luftonte deri në fund. Loku e uli ngadalë çekiçin e tij në dysheme. Ule armën, tha ai me qetësi. Nuk kam ardhur të të vras. Kam ardhur të të kthej tek ajo që po të pret dhe po qan për ty çdo ditë. Zhorzhi ngriu. Sytë e tij u zgjeruan. Bleta? Është gjallë? Loku e shikonte rivalin e tij dhe nuk shihte tek ai një armik, por lumturinë e të dashurës. Dhe për hir të kësaj lumturie, ai zgjati dorën. Loku ngriti çekiçin e tij magjik dhe e goditi mbi prangat e padukshme që e mbanin Zhorzhin rob. Goditja gjëmoi si bubullimë në thellësitë e tokës. Kubeja e kristaltë që shërbeu si burg për shtatë vjet, u mbulua nga një rrjedhë e çarash dhe u thërrmua në një pluhur vezullues. Magjia e lashtë e undinave u shpërnda, ashtu si mjegulla e mëngjesit nën rrezet e diellit. Zhorzhi mori frymë thellë, për herë të parë pas shumë vitesh. Eja, tha Loku duke e kapur për krahu. Kemi pak kohë. Ata vrapuan përmes pallatit që po rrënohej. Kristali shkërmoqej rreth tyre. Uji i akullt shpërthente përmes të çarave. Por përpara ishte i errët tuneli i shpëtimit, i gërmuar nga xhuxhët. Luftëtarët besnikë po mbulonin tërheqjen, duke mbajtur sulmin e furishëm të undinave të tërbuara. Ata vraponin përmes errësirës drejt dritës. Çdo hap i afronte me botën ku koha kishte sërish kuptim dhe dashuria ishte e gjallë. Ata dolën në sipërfaqe pranë bregut të liqenit. Dielli, dielli i vërtetë, i gjallë, u preku fytyrat e tyre. Aty po i priste Bleta. Kur pa Zhorzhin, ajo lëshoi një britmë dhe u hodh drejt tij. Ai hapi krahët dhe ajo fluturoi në to si një zog në folenë e saj. Shtatë vjet ndarjeje u zhdukën në një çast. Shtatë vjet dhimbjeje, mali, vetmie u shkrinë, ashtu si bora nën diellin e pranverës. Ata qanin pa u ardhur turp nga lotët. Preknin fytyrat e njëri-tjetrit, duke mos besuar se kjo ishte e vërtetë. Pëshprisnin emrat e njëri-tjetrit, përsëri dhe përsëri, sikur kishin frikë se gjithçka do të zhdukej. Ti je gjallë, ti je këtu. Nuk të kam harruar, as për një çast. Përqafimi i tyre mbilli rrethin e kohës, të këputur shtatë vjet më parë, dhe bota u bë përsëri e plotë. Loku qëndronte mënjanë duke i parë ata me një buzëqeshje të trishtuar. Zemra e tij po i copëtohej nga dhimbja dhe nga një gëzim i qetë, i hidhur. Duke shijuar një çast lumturie, Zhorzhi dhe Bleta u kthyen nga Loku. Ata shihnin para tyre një gjush të vogël, të kërrusur me një fytyrë të ashpër. Por ata e dinin se çfarë zemre rrihte në atë gjoks. E dinin se çfarë kishte sakrifikuar ai për ta. Bleta ra në gjunjë dhe mori dorën e tij në pëllëmbët e saj. Ajo e afroi atë te buzët. Ju na dhuruat më shumë se jetën madhëria juaj, pëshpriti ajo. Ju na dhuruat dashurinë. Zhorzhi uli kokën në një përulje të thellë, kështu përkulen vetëm para heronjve të vërtetë. Loku e pranoi mirënjohjen e tyre me dinjitet mbretëror, duke fshehur dhimbjen pas një vështrimi të qetë. Ata qëndronin para tij, të gjatë, të bukur, të rinj, por në atë çast më i madhi në lëndinë ishte xhuxhi i vogël i kërrusur me një zemër të thyer. Loku nxori nga xhepi një kuti të vogël të gdhendur nga një rubin i vetëm. Brenda gjendej një gjerdan, Gërshetimi më i hollë nga ari i bardhë i spërkatur me gurë që vezullonin si yje. Ai e kishte farkëtuar me duart e tij, duke vënë në të të gjithë mjeshtërinë dhe të gjithë dashurinë e tij. Mbreti ia zgjati atë Bletës. Merre, tha ai qetësisht. Kjo është dhurata ime e fundit për ty. Ajo e mori gjerdanin me duar që i dridheshin. Mbaje, vazhdoi Loku. Dhe kur të shikosh këta gurë, kujto. Diku në thellësinë e tokës rreh një zemër, e cila gjithmonë do të të dojë. Edhe në ndarje, edhe në përjetësi. Bleta e shtrëngoi gjerdanin në gjoks. Lotët i rrodhën nëpër faqe. Gurët ishin të ftohtë, por mbanin ngrohtësinë e duarve që i kishin krijuar dhe ngrohtësinë e zemrës që i kishte dhuruar. Loku u tregoi rrugën, shtegun që çonte përmes pyllit për në kështjellën Klarid. Zhorzhi dhe Bleta duke u kapur për dore nisën rrugën. Ata po ecnin drejt diellit që po lindte, i cili po e lyente qiellin në ar dhe trëndafil. Po shkonin drejt nënave të tyre, të cilat për të gjitha këto vite nuk kishin pushuar së prituri dhe së shpresuari. Ata zgjodhën jetën e vdekshme, me gëzimet dhe hidhrimet e saj, me shkurtësinë dhe bukurinë e saj. Zgjodhën dashurinë, e cila një ditë do të përfundojë, por do të jetë e vërtetë. Loku qëndronte në hyrje të nëntokës dhe i ndiqte me sy. Dy figura po treteshin ngadalë në mjegullën e mëngjesit, duke u bërë gjithnjë më të vogla, derisa u zhdukën fare. Ata po shkonin drejt njerëzve, duke marrë me vete kujtimin e mrekullive. Ndërsa pas shpinës së tyre mbeti ai që flijoi lumturinë e tij për t'u dhuruar atyre këtë rrugë. Loku u kthye dhe eci ngadalë mbrapsht në thellësinë e tokës. Ai u kthye në fronin e tij ble diamanti. Përreth tij ngriheshin male me ar dhe gurë të çmuar. Mijëra xhuxhë besnikë ulnin kokat, të gatshëm të zbatonin çdo urdhër. Ai ishte zot i pasurive të pallogaritshme, sundimtar i botës së nëndheshme. Por kurrë më parë ai nuk ishte ndier kaq i vetmuar. Zemra e tij ishte copëtuar. Copëzat e saj ndriçonin me një dritë të ftohtë, ashtu si diamantet nën këmbë. Por në këtë trishtim jetonte edhe krenaria, një dritë e qetë e pashuar. Ai e dinte, ai kishte kryer një vepër të denjë për një mbret të vërtetë. Jo për atë që zotëron, por për atë që duron. Ai e dinte Bleta është e lumtur. Dhe kjo njohuri u bë ngushëllimi i tij i vetëm. por i çmuar në errësirën e përjetshme të mbretërisë së nëntokës. Dashuria e vërtetë nuk është pronësi. Dashuria e vërtetë është liri. Dhe në errësirën e nëntokës, vetmia e tij shkëlqente më fort se çdo diamant. Sepse ajo ishte vetmia e atij që diti të dashuronte vërtet.